Një në katër fëmijë sot është i prekur nga alergjitë, e kryesisht alergjitë të rrugës së frymëmarrjeve. E shkak kryesor i shtimit të rasteve të alergjisë, sipas alergologes Averdita Sinanaj, mbetet ndotja në rritje e ajrit, djegja e karburanteve, shtimi plurave, mbetjet urbane që digjen e përpunohen në zona të banuara e pranë qytetit e të tjerë. Muaj aktual në të cilën tashmë jemi, pra fundi i marsit, e sigurisht dhe muaj që pason, janë periudha më problematike sa i përket shfaqjes së alergjive. E kjo edhe për arsye të çeljes së luleve e gjelbërimit. Sezoni pranverës është sezoni i madh polemik. Në këtë periudhë kemi shumë faktor alergjik në ajër, të cilët më thënë kur vinë në kontakt me rrugët e frymëmarrjes, me hundën, shkaktojnë ato që quhet rrufë alergjike, klinikisht shfaqet me teshtima, me rrjedhje të hundëve, me bllokim të hundëve, me prurit ose kruarje të unë dhe preksyrin që quhet ai konjunktivit alergjik, me skuqe, me lotim, me kruarje përsëri të syve, mund të prek dhe rrugët e poshme të frymëmarrjes, që është ajo që quhet astma alergjike. Moshat, më thonë, preken të gjitha moshat, po thuese që nga moshat fëminore, por mosha më e prekshme është mosha mbi 20 vjeç. Alergjit, më thonë, janë dominante, ne shohim në këtë periudhë dhe numri i vizitave në poliklinikë është i shtuar për shkak të këtyre shqetësimeve. Këshilla që do t'u jepje pacientëve është mos ekspozimi i gjatë, më thonë, në periudhën e pikut të polenit, që është, më thonë, në periudhën nga ora 10 deri në 4-5 në mbasdite, qëndrimi në ambiente, domethënë, më të mbyllura, jo dalje përjashta në natyrë. Trajtimi dhe konsulta me mjekun specialist për të marrë terapinë ose mjekimin e durë dhe ekzaminimi që ata duhet të bëjmë për të diagnostikuar llojin e alergjisë që ata kanë, që ka shumë rëndësi për trajtimin e mëtejshëm të tyre. E lidhur me rastet që paraqiten pranë poliklinikës së qytetit për të konsultuar apo vizituar, Sinanaj ka shpjeguar moshat më të prekura. Kemi shumë lloj bimësh, domethënë të cilët janë që nga barishtoret ose që janë graminase që kanë në këtë periudhë janë më të shprehura dhe klinikën e kanë më të theksuar me këtë kruarjen, me lotimin, me teshtima, teshtima në breshori, të cilën e shqetësojnë pacientin gjithë më të në ditës dhe kura i ekspozohet më shumë në kontakt me natyrën, e shqetëson më shumë. Përveç tyre kemi edhe pemo të cilat polenizojnë në të periud dhe kërë sezoni më i madhë polenik që fillon të ashtë në periudin e marsit në baron në fund të qeshorin. Kemi dalin gjithë vjetore që në të periudin e marsit dhe të prillit, që anë karien dhe ose pluri i shtëpis, cilë dhe kërë më thonë në të periud ka pikun e ti që pacienti shoqërohet, më thonë e ka klinikën të shprehur me hund të zëna, me sekresionit të trasha, me kohë, vështirësi në frymëmarrje, fishkëllima të gjokë, si që shfaqet ajo që quhet astma bronkiale. Moshat e tyre janë të ndryshme, edhe fëmijët, domethënë, shkaktohen ka shumë alergji nga pluri, nga kafshë shtëpiake, nga polene, por edhe moshat e mesme, domethënë 20 në 40 vjeç numri i tyre është më i madh. Alergjit mirë është që të diagnostikohen në kohë, të mjekohen në kohë, sepse bëjmë parandalimin nga rrufa dhe nga konjunktiviti alergjik, zbritje në rrugët e poshme të frymëmarrjes, bëhet profilaksia e astmës bronkiale, nëse ata trajtohen dhe marrin mjekimin e durë të specialistit të alergjisë. E për prindrit që kanë fëmijë alergjik, por edhe për vetë pacientët, alergologja ka shpjeguar se çfarë duhet të bëjnë.